Unë di, unë nuk ka se kam qenë e herë, kam bashkëpunu me Berishën, po di nga bashkëpunëtorët e ti që është njëri që duhet bën kalkulime matematike dhe bashkëpunon shumë mirë me njerëzit. Dhe që është më rëndësishme, përgjithsisht, aty ku ja fjallën e mbanë, këshu kom një ju, nuk kom, unë s'kom bashkëpunu njëra me të. Që është ajo që tha Dashi, kalkulon edhe shef, vetëm i gjo, që në qofë se këtë radhë, për fajt do një, të, qofë të Berishës, humen bashkit, po meren trekat e bashki, Berisha është zgrip. Fund fundit edhe të kaluën e vetë politikë mund të avenë në dyshim. Sepse rezistoj gjithë këtyre fortunave, edhe këshu i tashmë a i ditë kalkuloj edhe ditë bëjë alianca. Në është ta ma shumë ma mirë sa neve.